Në këtë qëndrim, a jeni dakord dhe a ka përgjegjësi realisht qeveria e Kosovës që sot, domethënë, është bllokuar, janë bllokuar, njohet, është bllokuar procesi integrimit. Edhe një herë si një herë, Bashkimi Evropian tregon një inferioritet ekskluziv ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pra, deklarata e kësaj zonje se unë nuk e njoh fare von Kramën, ndal von der Leyen, von Kramën, do dalin shumë vonë nga këta. Është fill pas deklaratës së Skobarit që nuk bërin deklaratë shumë tegër apo shumë të drejtë për drejtë ndaj kurtit dhe qeverisë vet. Deklarata e zonjës von Kremon ishte thjesht ripërtëritje në me zërin femëror të një presioni ndaj qeverisë Kosovës. Dhe ishte një presion shumë i hapur sepse në fjalët e saj ishte nëpërmjet u bë presion nëpërmjet 5 vendeve anëtare. Pra, ja kujtoj edhe një herë qeverisë Kosovës dhe Albin Kurtit që integrimi juaj do kaloj nëpërmjet miratimit ton, por juve nuk keni marrë akoma miratimin e 5 vendeve cilët janë në konfederatën ton, e para. E dyta, duhet bëjmë një ndarje shumë të hollë midis qeverisë Kurti, Kosovës, politikës të jashtme të Kosovës, politikës të jashtme të paqen të Albin Kurtit, çfarë duhet bënte Albin Kurti, çka ka bërë deri tani që ka sjell këtë lloj reagimesh. Se duhet bërë pak një analizë më e gjerë. Në qoftë se Albin Kurti do donte që të kishte një politikë të jashtme shumë të mirë edhe shumë produktive, vetëm ja kërkesa e dytë që kishte bërë Bashkimit Evropian dhe fuqive perëndimore ishte me të njëjtin intensitet që i bëjnë presion qeverisë vet, t'ja bëjnë edhe intensitetin me të njëjtin intensitet i ushtrojnë presion edhe qeverisë serbisë që të dilnin garant se kushtetuta e Serbisë do ndryshojë dhe nuk do quhej më Kosovë dhe Metohi. Dhe duhet të jepni garanti që asociacioni nuk do jetë një kopje e shëmtuar një Frankenstein e Republikës Srpskës.